ty dorëza I qdo gjë që të duam I gjithë zemër si Maria o Jezus si Maria do të dua bimbjen ta Vetëm ty të përulem Vetëm ty dorëzoj çdo gjë Që të dua me gjithë zemër Si Maria o Jezus Si Maria do të dua Jetën time ta jap krej Vetëm ty të përunem Vetëm ty dorëzoj çdo gjë Që të dua me gjithë zemër Si Maria Jezus, vetëm ty të përulem, vetëm ty dorëzoj çdo gjë që të dua me gjithë zemër si Maria o Jezus. Aleluja. Pacë Zotit Jezus, shumë të dashur vëllezër e motra, qofshin me të gjithë ju. Është gëzim jashtëzakonshëm për mua që familje nga gjithë bota, familje shqiptare, sidomos nga gjithë bota, nga vendet të ndryshme të botës, mblidhen për të lutur së bashku me mua. Ju jam mirënjohës të gjithëve, më së pari Zotit që na ka mbledhur, por edhe secilit prej jush që bashkëponon dhe bashkëndan me ne, vjen në shoqërin ton për të lutur e për t'i dhënë lavdi Zotit. Përshëndes edhe bashkëfshatarët e mi, shoh Nikolin Sallaku, që është në lutje me familjen e vetë nga fshati im, e shoh është gëzim sepse ndodh rallëherë më rallë ata të fshatit tim që lidhen në lutje. Prandaj është hir i madh për mua kur kam bashkëfshatar që bashkohen në lutje edhe nga fshatrat për rreth Kalmeti, Xhadri, Iraj e të tjerë. Po përmendi këto sepse ndodhë më rralë, i kam përmendur shtetet e ndryshme të botës që lidhen, meritoni me dëvërtet të gjithë një përgëzim. Unë i lutem Krishti që rreth kësaj lutjeje të mblidhen qindra e mira, me dëvërtet si kurse shkrujti një prej antarve të lutjes tani. Me të vërtet qindra e mira, sepse sa më shumë të rritemi, aq më shumë edhe Zotit i pëlqen që zërore të bëhen gjithnjë më të forta. Atëherë, vëllezër e motra, ta lusim këtë kurorëzë dhe Mëshirës Hyjnore. Dëshiroj ta lus për... dua të vënë një qëllim për një vëlla që do të udhëtoj nesër dhe për familjen e ti, që udhëtimi dhe pushimet e ti ati shkojnë sa më mirë. Me çdo bekim në Zotin, e lutemi edhe për të gjithë ata që po shkojnë me pushime, që pushimet e këtij viti të jenë speciale, pushime me Krishtin. Ndoshta është hera parë që disa prej nesh do të eksperimentojnë të bekuara me Krishtin. Kemi shkuar për pushime herë tjera vetëm për të bërë qef, për të zdërhalur kësaj rrallë pushime me Krishtin. Do të jetë një mrekulli, ju siguroj.
Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Ati ynë, Shenjtë ropë të emër jytë, artë mbretria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qjelë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na e pësot, na i falë fajit tona, si falim ne i fajtorit tane, mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi, amen. Të falim i mari, hire plot e zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për një më katarët, tash në fil të vdekjes son, amen. Besoj në hyjn, Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zonë për virtyt të shpirtit shajt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferë, të tretën ditën gjallë së vdekuri, unë gjitë në qiellë, rrinë të djathë të hyjt, Ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekur. Besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërin e shenjtërve, faljen e mëkateve, në gjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Dëshiroj që në këtë kurorës të vendosi edhe një tri që ka kërkuar të vi për të kaluar një periudhë me ne, një eksperiencë jetë me ne, këto të grupi jonë, të lutemi, madje janë dy të rinjë që kanë kërkuar, një i rinë nga Tirana dhe një nga Amerika Shqiptar, por që jeton në Amerikë, të lutemi Zotit për këto dy të rinjë që do të vinë për të kaluar një eksperiencë me ne, që Zotit, ti prek me dashurinë e ti, neve na intereson që të bëjnë eksperiencë të dashurisë Zotit e pastaj të flutorojnë në kish ku të duan. Nëse Zotit thirë për të jetuar me ne, mirë se të vinë, sepse ka vend për ta, por nëse ndjejnë thirjen për diko tjetër, mjafton që në përmjet lutjeve me ne, në përmjet bashkjetesis me ne, pojnë se Zotit i donë e të ndryqohen, për të kuptuar thirrjen për të cilën kanë ardhur në këtë tokë. Prandaj, po lutemi për këto dy të rinj që do të vinë gjatë verës për të përjetuar një kohë bashkë me ne. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tëndë fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishti. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Hi mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Atë jam shushëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënë fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë.
të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundime të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundime të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundime të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundime të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Atë jam shoshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të e ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjt dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjt dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjt dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O gjak e ujë, që shpërtheve për i zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjak e ujë, që shpërtheve për i zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjak e ujë, që shpërtheve për i zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O Jezus, unë besoj në ty.
Zoti është i dhimbshëm dhe i mëshirshëm, i ngadalshëm në zemërim dhe plot butësi. Për këtë do të therras për gjithmonë mëshirën hyjnore. Të lutemi, o hyjnore, s'ka mbarim, edhe mëshiria jote është e pashtershme. Sille shikimin tënd të mëshirshëm mbi ne, shtoje në ne veprën e mëshirës, që mos të dëshpërohemi as në tundimet më të mëdha, por gjithmonë me shpresë të madhe të mbështetemi në vullnetin, dashurinë dhe mëshirën tënde të shenjtë, nëpër Zotin ton Jezu Krishtin, mbretin e mëshirës, që me ty dhe shpirtin shenjtë e tregon mëshirën në shekuj të shekujve. Amen. Një ati ynë të falemi Mari dhe lavdi atit në nder të trinisë së shenjtë, si pas njetit të shenjtit atë papë, për thirje të shumta e të shenjta në kishë, e për nevoja të të shenjtë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emrit, artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Engjëlli i Zotit, që je rojtari im, pas i hyj për mëshirë të vet, më ka lënë në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sëndo. Amen. Jepu a o Zot pushimin e pasosur, thesh ndri drita e pambaruar, pushofshin në pace. Amen. O e papërlyera e shpirtit shenjt, për fuqin që atë jam shuar të ka dhen, mbi engjit dhe kryengjit, na dërgo turma engjish, më në krye shën Mikaelin kryengjil, që të na lirojnë nga i keqi e të na shërojnë. Amen. O shën Mikael kryengjil, në mbronë e beteja dhe bëhu mbrojtja jonë kundër ligësive dhe kurtheve të djallit, po të lutemi me përvojtëri që hyj ta ushtroj pushtetin e vet mbi të, e ti o princi ushtrive qiellore, me fuqin e hyjt, hidhe në ferë satanin dhe të gjithë shpirtrat djallëzor që sillen në përbot për të dëmtuar shpirtrat e njerëzve. Amen. Zemra e Krishtit Zotit ton, bëj që ty duam gjithmonë. Zemra Zojës nënës sor, qofti shërbimi jon. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Dërgo Zot, po si të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqeje, e na përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Leta bekojmë Zotin, falenderojmë hyjnë. Ty të jap lavdi e ndero Zotim, ty të jap lavdi e ndero Zotim, ty të jap lavdi e ndero dhe më vajos me gëzim, ty të jap lavdi e ndero Zotim. Ke shëruar zemra ona Zotim, ke shëruar zemra ona Zotim, ke shëruar zemra ona dhe më vajos me gëzim, ke shëruar zemra tona, Zotim. Ti ke dhën jetën tënde, Zotim. Ti ke dhën jetën, Zotim. Ti ke dhën jetën tënde dhe më vajos me gëzim. Ti ke dhën jetën tënde, Zotim. Na ke dhën shpirtin shenjt, o Zotim.
Na ke dhën shpirtin shejt o Zotim, na ke dhën shpirtin shejt dhe më vajos me gëzim. Na ke dhën shpirtin shejt o Zotim. O Zot Jezus, ti ke thënë ku dy ose tre janë të bashkuar në emrin tim, unë jam aty në mesin e tyre, e çkado që ti kërkoni Atit në emrin tim, ai do t'ju aja. Ti je këtu në mesin tonë, o Zot Jezus, sepse në emrin tënd të shenjtë ne jemi mbledhur sot, për të lartësuar mëshirën tënde hyjnore, për të lartësuar veprën tënde. Ti je shenjti në mesin tonë, ty të shpallim si të vetmin Zot dhe shpëtimtar të jetës sonë e të familjeve tona. O Zot Jezus, kalo në këtë moment, në jetën e të gjithë të pranishmëve në këtë lutje. Kalo në familje tona, Zot Jezus. Kalo e merë autoritet mbi sëmundjet e trupit dhe të shpirtit. Kalo, Zot Jezus, e shtrihu në për familje tona, shtri ato duar tua hyjnore me ato plagë të lavdishme, e sill shërim në mendje, në trup e në zemër. Zot Jezus, dërgo engjëjt e tu të shenjtë, që të kemi mbrojtjen tënde nga çdo rrezik. O Zot Jezus, me gjakun tënd të shenjtë, pastro ajrin nga çdo infeksion, nga çdo ndotje. Pastro më spari zemrat tona, Zot Jezus. Pastro mendimet tona e bëj që të lulëzoj një botë e re, ku ti sundon. Një botë e re ku fjala jote është ligjë, Zot Jezus. Ku fjala jote shkruhet në zemrat tona, gdhendet në për zemrat tona. Zot Jezus, ne i besojmë veprës sate e pushtetit tëndë. Ne e dim se kur thirret emri yt, aty ku thirret emri yt ka shpëtim, e kushdo që i beson emrit tënd, do të shpëtohet. Zot Jezus, ne e besojmë në ty, i besojmë fjalës sate dhe veprës sate, e lëshohemi plotësisht në duart e tua. Ty të qoftë lavdi në shekuj të shekujve, ty që je trini, A te bire shpirt shenjt, ti që ne je na je zbuluar për shpëtimin ton, atë e bire e shpirt shenjt, na i shndrit mendje trini e shenjt. Bëj që të përjetojmë në përngjasimin e këti misteri, o Zot hyj e trini. Aleluja, aleluja. Të dashur vlezër e motra, ju urojmë të gjithëve një pasdite të këndshme dhe kështu me paqe të përjetojmë këtë ditë, i kemi kërkuar Zotit të na ndihmojë të jetojmë një javë paqeje të madhe, një paqe të madhe. Çdo gjë ta jetojmë me paqe, me kthjellësi sepse Zoti është me ne. Ju pres në orën 18:30 për lutjen e mbrëmësores. Pra në orën 18:30, me ndihmën e Zotit mblidhemi së bashku për të lutur lutjen e mbrëmësores me psalmet. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë jetës.